dashurmiq, jemi rikthyer sërish në studio për të vazhduar tutje me programin ton tregull para ditës, konkretisht me rubrikën Mysafiri në studio. Siç po e shihni, i ftuari sotëm është drejtori i Qendrës për Punë Sociale, zoti Liridon Latifi, që do të flasim rreth ecurisë së punës në këtë institucion me peshë mjaft të madhe për komunën e Preshevës. Zoti Latifi, mirë dita dhe mirë se erdhët në programin e sotëm këtu në televizionin Preshevë. Besoj se është hera parë për këtë vit kalendarik. Mirë ditë Ardit, faleminderit shumë për ftesën. Është hera parë pi vitit 2018, kam qenë edhe më herët, ju përgëzoj për këtë emision, se me të vërtet opinioni jonë ka nevoj për emisionet të tila, që ju përgëzoj edhe në tarmën të vazhdonin me këtë emision. Faleminderit. Ne do të flasim konkretisht për zhvillimin dhe ecurit e punës në institucionin ku ju drejtoni në cilësinë e drejtorit. Zoti Latifi, çfarë ka qenë viti 2017 për ju? Cilat kanë qenë të arritura dhe rezultatet gjatë këtij viti që sapo e lam? Kështu, unë, si që di edhe opinioni gjerë, jam drejtor që nga maji i vitit 2017. Për mu, kam thënë edhe më herët se ka qenë një svit Qendra për Punë Sociale. Kur s'kam punu aty, mirë po e kam marrë me dëshire kam marrë të udhëheqat institucion. E kam ditë dhe e kam pasë është një institucion i rëndësis veçantë. Është një institucion i cili mirët direkt me problematikët e njerëzve. Është, si ta them, një institucion që me të vërtet lypë një qasje pak ma ndryshe edhe pushteti lokal dhe atë institucioni. Se e dim na, Kuvendi Komunal është themelusi Qendrës për Punë Sociale. Dhe unë mendoj edhe do të bëjë ato përpjekjet e mia që Qendra për Punë Sociale ta ngres në nivelin që me të vërtet e meriton. Ju e dini që në Qendrën për Punë Sociale me çfarë problematika miret, kryekëput miremi me ndihmët sociale, që është një numër i konsiderueshëm i familjeve të cilat përfitojmë nga ajo skenë sociale, janë mbi 800 familje që për momentin janë të kyçur aty. Qëra problematika janë se Qendra për Punë Sociale miret me personat me nevojt veçant ose njerëzit e sëmur që përfitojnë edhe ata nga kjo ndim, jam mundu që të identifikoj për personat të cilat kanë nevoj dhe të cilat nuk kanë informacione se a ju takon apo jo. Me ko informohen njerëzit se paska rastet tila të cilat nuk e kanë di që ju takon dhe një ndim e til dhe t'i fusim në skenën sociale që i jep Qendra për Punë Sociale. Kur kam ardhë në vitin 2017, nga pikpamja jeme, kam hasën problematikat shumët. Nga të fillu nga menagjimi, nga objekti, nga infrastruktura e objektit, dhe gradualisht kam fillu që të përmisoj edhe kushtet e objektit, edhe në mënyrë që punëtor ta kenë më letë edhe kushtet e punës ti kenë më të mira aty. Une mund të falimderoj stafin që e kam aty, se me të vërtet më ka prit mirë, edhe zbashku jemi të mundu që të funksionojmë si është ma mirë. Është një staf të cilin une publikisht e falimderoj dhe më kam përkra në punën e deritashme. Ju e dini se stabiliteti politikë që ka qenë në aty pa ka ndiku në institucion, edhe viteve të maherëshme. Fatkeqësisht, unë e kam thënë edhe maherët dhe tash e potencoj se Qendra për Punë Sociale është politizu, edhe fatkeqësisht është politizu, unë e do të mundohem që të andaj nga politika, edhe mos t'i kesh përdormi ato kategoritë të cilat janë veç aty për pojena politikë. Unë e shpesh ndëgjoj nga lider politikë të këtuhit, po tash është për të kuptua jo se kritikojnë se është gjatë fushatës gjedhore është kesh përdorë, kursë është kesh përdorë, përmendoj nga ardhja ime, Qendra për Punë Sociale nuk është kesh përdorë dhe nuk do të lejoj të kesh përdoret për pojena politikë, po të mundohemi që njerëzve që ka nevoj t'ja letësojnë pak jetën. Zoti Latifi, besoj se për këto tema do t'flasim më gjërësisht në ditve në vijim në emisionit tjera të radhës për politikë konkretisht, ndërka qësa i përket qështje sociale që ju i drejtoni këtë institucion, qëfar mund në thëni se sa si e vlerësoni gjendjen sociale në komunën e Preshevës post këture 800 familjeve që janë shfrytëzuese
të entit, po mendoj që dardhunave sociale. Ardit, unë e thashe dhe më herët se Qendra për Punë Sociale i ka në skemën e saj të futur mbi 800 familje, është një numër i madh, po kjo është si rezultati i papunësisë që e kemi në Preshevë, edhe ky fakt nuk mund të neglizhohet se papunësinë e kemi mbi 70%, edhe njerëzit me dojë mos, me dëshirë ose pa dëshirë, janë të orientum që ta gjenë një zgjidhje. Tash, shteti ja mundëson që të përfitojmë në aspektin social, edhe janë të kyqur aty. Kjo është problematik jo vetëm e Preshevës, po është e gjithë rajonit. Krahasu me komunët tjera, përqindja që përfitojnë nga skema sociale nuk është aqe madhe. Në komunët tjera kemi dikun deri në 10% e popullsisë që është përfituese. Këtu tena nuk është ajo. Po kjo është ndoshta edhe si fakt se njerëzit kanë probleme me dokumentacionin edhe nuk kanë mund ta rregullojnë që të jenë përfitues të ndihmës sociale. Tjetër, sa i përket kësaj në... Kujdesi ndaj personit tjetër, sa është kërkesa e madhe dhe sa, kush vendosë për këto, sepse ka paknasi të këqytetarët. Êshtë e vërtet. Dhe ku është prolongimi këti procesi? Kështu, ne si Qendër për Punë Sociale jemi vetëm një e krymë punën teknike. Njerëzit që ka nevoj për kujdesje, personat me nevojat veçanta ose të sëmur që kanë sëmundje të rënda, ne vetëm se e pranojmë dokumentacionin edhe e procesojmë në komisionin që është në Vranjë. Ka shumë paknësi, është e vërtet se njerëzit nuk janë të knaqur me këtë. Është një komision i cili është shumë rigoroz. Shpesh herë bjen vendime negative edhe për personat që ne i njohim që me të vërtet janë të sëmur dhe kanë nevoj, ata i refuzojnë. Dhe keni arritur ju të bëni ndoj kërkes apo të shprejni paknacin? Definitivisht, ne në kontinuitet ju shprejmë paknacin. Kam pas disa herë takime me komisionin në Vraj, edhe pse nuk është komision permanent, po gjdo herë ndryshon e komision, edhe jam mundu që t'ja spjegoj se me të vërtet jeni të refuzur raste që kanë nevoj. Po, si mbas gjitha gjasave, kemi hasë në vesh të shurdur edhe është të funksionua, është të si është të funksionua. Po, sa i përket fëmijëve me aftësi të kufizuara, me sa kemi informacione menagjohen për mes Qendrës për Punë Sociale, qëfar do të kishë shtuar në këtë drejtim, kur dim se para pak ditësh keni marrë dhe një donacion që është publikuar në mediat nacionalet në Republikën e Kosovës? Kështu, si që di edhe opinioni, në kuadrë të Qendrës për Punë Sociale funksionon dhe qëndrimi ditori personave në nevojt veçantë. Ky qëndrim ditor funksionon ka disa vite, finansohet nga bugjeti komunal. është një shërbim që ofron Qendra për Punë Sociale që është shumë e rëndësishme. Sa është duke u ndihmua institucion, nuk është e mjaftueshme. Unë e shoh që nuk është e mjaftueshme, po do të mundohemi që viteve të ardhshme të rrisim mjetet për atë qendrim ditor, në mënyrë që të rrisim edhe kapacitetet. Janë dy psikologe që punojnë aty, ato ballafaqohen me 28 nxënës, edhe nuk është e pamundur që edhe ato të japin maksimumin që me të vërtet kanë kjo kategori e fëmijëve të ketë një tretman të posaçëm. Kushtet të cilat janë ata aty janë në kuadër të shkollës fillore Prof. Ibrahim Kelmendi. E falimderoj shkollën që e ka dhënë atë hapësirë. Nuk paguajmë asgjë për atë qëndrim ditor, rrymën ata e paguajnë dhe të gjitha shpenzimet tjera. Prapë e falimderoj shkollën se me të vërtet është një ndimes. Ka njerës të interesum që janë për atë qëndrim ditor. Ju e cekët para pak qaste se kemi pas një person nga Rovica i cili fatkesisht e ka humbur djalin, e ka pas tasaj kategorie dhe të gjitha ato mjetët që i ka shfrytzue djali i ti ja ka dhurue qëndrimi ditor. Unë e falimderoj Ulberin te i mase që e ka bën një gjest të til. Gjest i til se unë e kam bisedu me Ulberin është një sinjal dhe një mesaj që edhe të tjera që kanë asë i rastë ose nuk kanë të ndimojnë këtë qëndrim ditor. Unë shpresoj se njerëzit do të vedisohen edhe do të shofin se me të vërtet ata që ka kanë mundësi, le të ndihmojnë këtë institucion. Vlen të theksohet edhe një shënim tjetër, se kemi edhe një person nga fshati Corotic, që është i gatshëm që të ndërtoj objektin e qëndrimit ditor,
ne kemi taku disa herë me atë person, edhe gatishmëria e tij, edhe vullneti që ka ndaj kësaj kategorie vlen shumë të lavdrohet. Kam mbetur me pushtetin lokal që të gjendet një lokacion ku do të mund ta ndërtonim objektin e qendrimit ditor. Pa marrë parasysh sa do të kushtojë. Njeriu nga Corotica, bashkë qytetari jon që jeton në Zvicër, është i gatshëm ta financojë sa do që të kushtojë ky institucion. Zoti Latifi, me që ju potencuat në fillim të bisedës se nga muaj i maj jeni edhe si drejtuesi këtij institucioni, cilat projekte keni arritur të realizoni gjatë kësaj periudhe kohore dhe natyrisht çfarë prisni të realizoni për këtë periudhë vijuese? Kështu, s'mundem të lavdrojmë se kam bërë kumë ditë se çka, për shkak problemeve që kam hasë, është dashën pikë së pari ato probleme të evitoj. Një projekt që e kemi nisë me një herë ka qenë me Lypsart, që e kemi bërë në koordinim me policin, dhe në atë periudhë kërë e kemi bërë në atë dalje në qytet dhe kemi mundu që ti largojmë nga udha, ka pas efekt. Mirë, po prapë se unë e shofë që ka Lypsar në për rrugët e tonë. Këtu ne mund të intervenojmë vetëm në ato raste kërë kështë përdorën fëmite të tyre për të lypë të hola. Në raste tjera, ne ju kemi me i dërgu e policisë shënim që kur të identifikojnë raste tila, të në lajmërojnë dhe zbashku mundohemi që ti largojmë nga udha. Jo pëse ti largojmë nga udha, pëse ata na pengojnë, se me siguri ata kanë nevoj për pare. Mirë po, kërë kemi identifiku ato raste, të gjithë janë përfitus të skema sociale. Të gjithë marin ndimë sociale në Bujanac, Vraj ose Banjë të Vrajës. Mirë po, nuk e di pse ato organet kompetente janë përgjese për to, pse ata vinë edhe kërkojnë. Kjo ka qenë një projekt që e kemi nisën me njëherë pas ardhjes time. Këtu që ka kam bërë tjetër, kam fillu me njëherë me hullumtu me projekte të ndryshme, ku pikës pari kam lypë donator për regullimin e kulmit dhe rampës për njerëzit me aftësi kufizuar, e kam fituar një donacion nga DRC-ja, është një organizat daneze, të cilët e kanë regullu, nuk ka qenë vlera komedit sa e madhe, mirë, po neve si institucion në kanë ndimu, e kemi një kulm të ri dhe e kemi rampën të cilën ja kemi mundësu ma letë qasjen institucionit tonë. Ideja është që edhe në viteve tashme të vazhdoj me projektet ndryshme, mund të kyqime dhe ndimë në për shtëpia. Me shpresojmë që në bashkëpunim me komunën dhe entin përpunësim të angazhojmë punëtor të ri, në mënyrë që personave që në mosh të palë vëshëm, t'ju dalim në ndimë, t'ju shkojmë në shtëpi, t'i shofim qëllët e nevojët e tyre, nëse ka nevojt ju blihet ndo një send, të vija jo ekip, t'ju bleje, t'ja shkruje ndo një recept për të mjeku dhe sendet të tila. Kur jemi këtu tek bashkëpunimi, si që ndroni ju me institucionet komunale, por dhe me institucionet të lojt si që jeni ju në për vendet rajonit? Kështu, une kam pas takime edhe me qendrat për punë sociale, edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë, koordinohemi me zveti, për shkak se kemi raste të problematikave ndryshme që me do e mos takohemi dhe bisedojmë dhe shkëmbejmë ato përvojët e tona. Une, vitin e kalume, kam pas një takim me zëvendës Ministrin e Punës dhe Politikës Sociale të Maqedonisë, edhe jam mundu që se jemi në fazën ku jemi duke u kyqën Unionit Evropian. Dhe është shumë e mirë që me mund të përfitojmë nga ndë një fondi i Unionit Evropian, i pa fonde që janë, se jonë fonde me të vërtet voluminoze, nuk jonë 50.000 euro, 100.000 euro, po jonë fonde që shkojnë edhe me miliona euro, jemi mundu që të spaku të fillojmë kontaktit. Edhe momentin që ka dhe një fond të tilë, zakonisht ato jonë fonde që jonë në aspektin e ndërkufitar, të përfitoj edhe komuna jonë, pse jo. Ka pasër, kam dëgju nga qendrët tjera në Serbi, që kam përfitu e shumat mira të për qështje sociale, të aprovojmë edhe na, pëse mos të aplikojmë në ato fonde edhe të përfitoj edhe komune jo. Keni arritur të fitoni ndo një donacion nga Ministrit për kace në vend?
Jo, nga ministria jon dhe ministri tjera jo, tash ka fillu veç viti i ri kalendarik dhe do të aplikojmë me projekte në për ministrit përkatëse, kemi ministrin e drejtsis, ministrin ton dhe ka mjaft mjetë. Ka mjaft mjetë, ministria jon ka rrit mjetët atë shumë për projekte të tila, përshkak se lotari nacionale, fondin e lotaris nacionale ka marë ministria jon dhe aty ka mjaft mjetë. Kështu që vetëm nevojitën projekte dhe edhe të kalojnë ato projekte. Zotilar Tifi, sa janë aktive ekipet kujdestare për rastet sociale, për verifikimin e tyre në teren, bëjmë vlerësime, apo si që është, janë këto ekipe në teren? Kështu. Pos shfrytëzimit të rasteve sociale? Nëse kemi fjallën për shfrytëzues të ndihmës sociale, ne çdo javë kemi nga një ekip kujdestar dhe praksa është e tillë se kur aplikon njëri, është e patjetërsueshme me dalë në teren edhe me verifikuar rastin. Ka raste të cilat i njohim ne si qendër për punë sociale që e dim se ekzistojnë edhe jetojnë në një varfëri ekstreme. Ne i dim ato raste dhe shkojmë vetëm i vizitojmë, i shohim se a ka ndonjë ndryshim. Në rastet e reja patjetër është ekipi kujdestar dalë edhe ta verifikojë rastin se me të vërteta është e tillë. Ka rastet shumëta që ne nuk i dim. Para vitin e kalume kemi bënë një memorandum bashkëpunimi me një organizatë jo qeveritare të Preshevës, është organizata Kërko të drejtën tënde, edhe ata e kanë marë si obligim të në ndihmojnë në këtë aspekt, kanë dalë në teren edhe ata vetë, edhe kanë identifikuar rastet të cilët njerëzit nuk e kanë ditë se munden të përfitojnë, edhe zdi sa raste vetëm i kanë futën në skemën sociale të na. Po une prap apeloja të organizatat tjera, të individet, të kryetarët e bashkive lokale që na informojnë nëse ka raste që ne nuk i dimi. Dhe keni arritur të bashkëpunoni me endi për në punësim për të siguruar ndoshta atyre që janë me gjendje shëndetësore dhe vende pune apo ndoj gjithë të këtilë? Kështu, projekt konkret me endi për punësim akoma nuk kemi fillu, përveç kësa idejës që e kemi pëndime në shtëpi, që pa tjetër do të me bërë me endi për punësim. Shpresoj se këtë vit do të filloje diçka të funksionoje në drejtim. Këtu njerëzit, pak unë e kam thënë edhe më herët, qendra për punë sociale i ka pasivizu pak njerëzit. Mdojë këto se më zgaboj i kemi bë parazita njerëzit se ju kemi dhonë ndihmë sociale dhe kanë marë prindërit e tyre, ta zhvazhdojnë edhe fëmijët e tyre, okej, shteti po na jep pare dhe pse na të punojnë. Ndoshta duhet të ndërmire ndonjë aktivitet që spaku t'i kyqim pak t'i angazhojmë. Ideja e ime, po shpresoj që edhe ka me pasën mirë kuptim të pushteti lokal, se ne definitivisht do t'a nënshkrym një memorandum bashkëpunimi me pushtetin lokal, ku do t'i angazhojmë shfrytëzues të ndihmës sociale në shërbime publike. Kjo definitivisht do ndodhe këtë vit, në rast e kur ka nevoj komuna jonë. Në rast konkret që ta që kemi borën, edhe pse nuk është ndo një borë e madhe, po kemi mundësi që shfrytëzues të ndihmës sociale të qesme, 4 orë spaku në ditë të angazhojmë në pastrimin e borës, ose heqin e mbeturinave, se me mbrojtje sociale kemi drejtë të angazhojmë. Edhe definitivisht këtë vit do të fillojmë me aktivitetin e tje. Dhe sa për informacion, sa janë të ardhurat mesatare për shfrytëzuesit e rasteve sociale? Kështu. Dhe sa herë në vit apo muaj, si i keni këto? Ardit, shuma varon nuk është e njëjtë për këtë. Ka raste prej 6-7.000 dinar, shkon deri 27.000 dinar familje. Do shtarë dhe prej antarve të banë? Shkon, janë kriteret, antarë të familje, sa janë taftë për punë, sa nuk janë taftë për punë, sa kanë fëmi në shkollë, dhe kjo shumë varon nuk është e njëjtë. Po, shuma maksimal është 27.000 dinar për një familje. Nuk është shumë, ku me di, sa e madhe, po në krahasim me rajonin, se une kam qenë edhe në Kosovë dhe në Macedoni, të ardhunat të ne jënë më të mëdha se në rajon. A ka dallime me vende tjera në Serbi? Kriteret që i kemi ne këtu janë identike me, janë për të gjithë republikën, do me thonë nuk dallojnë. Mirë po tash kriteret që janë aty, miren si bazë dhe varon kjo shumë.
dhe krejt në fond, zoti Latifi, me çfarë do ta kishit për mbyllur këtë bisedë, duke patur parasysh se këto tema nuk mundën të shtjellohen brenda këtyre minutave, shpresoj se erave tjera. Ardit, unë jam i gatshëm sa herë që të më kërkoni të vi dhe të fundi fundi të raportoj para qytetarëve se çka është duke bërë qendra për punë sociale. Unë pres një bashkëpunim nga popullata, le të bashkëpunojmë me neve, edhe për rastet mira dhe për rastet këqija. Edhe sende që i shohin të na që janë negative, le të na tregojnë, le të na thonë në syje, se ne edhe ne jemi të gabushëm, edhe ne gabojmë, le të na sugjerojnë se ç'të jeni duke bërë mirë, ç'të duhet me bërë kështu, edhe definitivisht do të përmisohemi. Po edhe qytetarët, let fillojnë pak, let aktivizohen në aspektin e punësimit, ka mundësi me u punësu edhe privat, mos të presin veç nga ndihmët sociale, se kryojmë një generatë e cila nuk është e aftë, ta themi ashtu, e aftë për punë. Mos të gjykohesh për këtë fjalë që po thua. Jo, unë kërkova falje. Sepse rrethana të këtilla... Kërkova falje paraprakisht, se ndoshta edhe po paragjykoj, po... Po më dokët se kum hasë rastet tila, ardit, se tash nuk është edhe koha që... Ato mund të jenë sporadike, besoj se papunësia në komunën e Preshevës është nivel të lartë dhe kështë që uroj që këta njerëz të reatohen, sepse është vështirë, sinqerisht. Definitivisht. Edhe momentalisht pas rrethanave të krijuara që periudat e kaluara, caktuara. Unë shpresoj që probleme, nëse kemi probleme të i kalojmë ato, dhe të mundojmë njerëzve t'ja vlecojmë pak jetën në komunën tonë. Aqë sa kemi mundësi. Gjithsesi, faleminderit për ftesën dhe që ju përgjigje në mënyrë të drejtë. Faleminderit edhe për ju. Miq të dashur, patat rastin të ndiqni bisedën e zhvilluar me drejtorin e qendrës për punë sociale këtu në komunën e Preshevës, zotin Liridon Latifi, rreth problematikave të ndryshme në këtë institucion që ballafaqohen qytetarët e komunës së Preshevës, natyrisht dhe mundësi dhe risi që u sjell ky institucion. Unë ju falemderoj për vëmendjen tuaj që keni ndarë për këto minuta të na shërshoni në këtë program, shpresoj të takohemi mbare mirë ditën e nesërme në të njëjtën kohë. Deri atëherë, mirëmbrëmje.